Mirëmëngjes. Jemi përsëri së bashku për të ndarë informacionet e këtij mëngjesi në fillimin e një dite të re, të një jave të re. Fillimisht do t'ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme dhe më pas nëpërmjet telefonit tonë të përbashkët kemi mundësinë të sjellim këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme dhe informacionet më të freskëta nga jeta jonë e përditshme. Gazeta Panorama sjell titujt të mbetje toksike, Kumbaro dhe Balluku. Nuk pranojmë rikthimin e anijeve pa fakte. Skandali me 816 tonë mbetje. Ministria e Transporteve dhe ajo e Mjedisit mohojnë që mbetjet e nisura drejt Tajlandës dhe Kinës të jenë materiale të rrezikshme. Ato shprehen se Shqipëria nuk mund të pranojë a priori rikthimin e ngarkesave të tilla vetëm mbi bazën e dyshimeve. Deputeti socialist Erjon Braçe shpërtheu dje ndaj kompanisë Kurum për të cilën apelon se nuk duhet toleruar më dhe nuk mund të lejohet të shantazhojë qeverinë me pengje njerëzore. Sipas tij, kjo kompani ka përfituar me pa të drejtë deri në kufit monopoliste dhe kjo duhet të marrë fund. Monitor, prioritetet e gabuara të Ballukut, nga tuneli Llogaras te Thuman Kashar, kostot e larta të rrugëve, investimet në skaje dhe vështirësi në qarkullim, qendra pa infrastrukturë. Konsensus i gjerë politik, Tanja Fajon, reforma në drejtësi po jep rezultate të prekshme, shembull për vendet e tjera. Ekskluzive, flet zëvendës kryeministra dhe ministra për punët e jashtme dhe çështjet europiane të Slovenisë. Sot, konferenca e ambasadorve. Analiza, nga Eduard Halimi vjen analiza nga skaja e Enkroçat te Telegram. Pse arrestimi i Durov ngjall frikën e një skandali të ri global. Një opinion e Ekrem Spajut titullohet mbetje toksike në Shqipëri nuk janë rast, por sistem. Në këtë shkrim, ndër të tjera, thuhet. Agjencia Evropiane e Mjedisit para 4 viteve konstatonte se 23% e vdekjeve në Shqipëri kanë si arsye faktorët mjedisor që lidhen me ndotjen e ajrit, zhurmën, kimikatet dhe mungesën e hapësirave të gjelbërta. Shqipëria renditet në vendin e dytë sa për këtë vdekjeve të shkaktuara nga ndotja e mjedisit, ndërsa vendin e parë e mban Bosnjë-Hercegovina me 27% të vdekjeve. Duhet kujtojmë se gjatë 20 viteve të fundit, tri nisma të qeverive të ndryshme që synonin të lejonin importin e mbetjeve, kanë dështuar për shkak të reagimit dhe protestave qytetare. Nga doktor Erjon Piciri botohet shkrimi pseudopatriotizmi i autokracive. Kur udhëheqësi flet për ideale të larta, për luftra globale dhe armiq ndërkombëtar të popullit të tij, a mund t'i kërkohet llogari për problemet ose përditshmes? Çështjet vërtiten në atë mënyrë sa jeta e njeriu shpërfillet përpara çështjeve të mëdha shtetërore që serviren. Për post të tjerave, patriotizmi përdoret si alibi për të fshehur qëllimet e vërteta për dominim të jetës publike, shkruan Erjon Piciri në faqet e gazetës Panorama. Nga Edison Ypi vjen portreti Lymi, si gjithmonë Edison Ypi sjell vështrimin e tij interesant mbi realitetet tona. Nga Fatos Shoqoli, për pensionet pa paterica. Ky vend, një lloj si dhe Kosova që po ecën me shpejtësi drejt shtimit të ndjeshëm të pensioneve të veta, ka tri shtylla të dukshme të skemës së pensioneve: pensioni shtetëror, pensioni detyrueshëm privat dhe pensioni privat vullnetar. Ne na mungon shtylla e dytë krejtësisht, shkruan Fatos Shoqoli në faqet e gazetës Panorama. Po lidhur me pensionet, në faqen e parë vjen titulli Rritja nis nga 1 tetori. Sa para më shumë do të marrin të moshuarit. Në faqen e parë të kësaj gazete vjen një dosje me titull Si u shpëtuan eshtrat e Fishtës. Vala e revolucionit kulturor. Ish sigurimi e zhvarosi trupin e ti nga kisha Gjuadollit me 1967-ën. Krijimi i ushtrisë, tre burra për shtëpi, si mobilizoheshin shqiptarët, janë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama. Gazeta Telegraf, Shqiprin nuk e bëndot demokratike as Amerika dhe as Evropa, por shqiptarët. Ky është titulli i një analize nga Gëzim Zilja, ku nënvizohet se sot populli shqiptar është buzë greminës, i pashpres dhe i marë peng nga të korruptuarit, militantët, partneritetet publike private dhe nga pjesa tradhtare që po pasurohet në kurizë të ti.
Bashkëpunimi me shtetet demokratike dhe organizatat ndërkombëtare është kushti i nevojshëm për vendosjen e demokracisë në Shqipëri, por jo i mjaftueshëm. Shqipërinë do e bëjnë vetëm shqiptarët. Dosje, rrëfimi i shkreut të sigurimit të portit. Karrierën e nisa që në kohën e Italisë fasciste dhe e mbylla me sigurimin e shtetit. Si e lirova në vitin 1940 Miladin Popovicin nga burgu i Peqinit, arestimi Pjetër Arbnorit në Gjirokastër dhe takimet me Enverin, Kadriun dhe Sulo Gradecin. Platforma dhe si i rekrutonim kalecat 1200 që sot quhen patronazhist. Nga Irena Beqiraj, ish zëvëndës Ministre e Financave, bëtojt opinioni me titull Inteligenca Reale në kohën e ChatGPT, në kohën e inteligencës artificiale. Nga Ergy Salushi, ringritja e Vlorës. Kryebashkiaku Veliaj, nisim punën në Krab për shkollën e re me standarde moderne, po investojmë njësoj si në qendër, ashtu dhe në periferi. Partit politike në Shqipëri, në informalitet, auditi, 80% e tyre ekzistojnë vetëm në letër, 107 parti pa zyra dhe në disa raste kryetarët kishin ndërruar jetë. Dështimi i vetingut, përgjimet e drejtësisë së re nxjerrin zbuluar gjyqtarët që implikohen me 500.000 euro deri në 1 milion euro rishpet. Jehona e minoriteteve në Ballkan, Mariana Doda, politikanët shpesh përdorin çështjet etnike për përfitime politike, duke nxitur përçarje për të konsoliduar pushtetin e tyre. Pretendimet e Bullgarisë në lidhje me minoritetet janë rrezgjuar, ku pakicat e ndryshme që jetojnë përgjatë kufirit në Shqipëri joshen nga pasaporta bullgare për largim drejt Bashkimit Evropian. Thoma Antoneta Niçka, nuk ka vend në botë si Shqipëria që të kufizohet nga të tre anët me trojet e veta. Shpopullimi në Shqipëri. Në 55 bashki, numri popullsisë posoi rënje drastike. Braktisë në periferit, 52% e popullsisë jeton në 7 qytete të mëdha, pasi reforma territoriale la qytetarët pa shërbime. Kronik, skandali mbetjeve toksike. Kumbaro legalizoi kompaninë që eksportoi mbetje të rrezikshme. Kurum mbyll uzinën, 500 punonjës në rrugë. Polici i Burgut, rritja e pagave mashtrim. Ne jemi teje të mbingarkuar. Presidentja Inma Torres, integrimi qytetarve në komunitet, prioriteti ju në Alta Mar Valencia, festa tradicionale bashkojnë të rinjt me traditat dhe kulturën tonë të veçant. Mozaik dhe aktualitet, rëfimi, Abbas Hoxha, si luftuan për shlirimin e Dibrës 80 vite më parë, nga episodet e kalimit të drinit të shpartalimi i nazizve. Gëzim Lojdia, të pathënat e tokës Buellarit dhe filmi Këshilltarët. Reportazh nga Pëllum Gorica, të prekësh ulqinin e historisë dhe detit. Mjekësi, si të mbroni zemrën nga diabeti, simptomat e tumorit të lëkurës dhe ushqimet që i shmangin janë tituj në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjala, 816 ton mbetje të rrezikshme. Kurum kërcënon me mbyllje. Thellohet më shumë skandali me 816 ton mbetje të dyshuara të rrezikshme që mund të kthehen nga Tajlanda drejt portit të Durrësit. Kompania Kurum, që dyshohet se ka eksportuar mbetje, lajmëroi mbylljen e uzinës në Elbasan, duke lënë pezull 500 punëtorët. Reagon ashpër deputeti socialist Erjon Braçe, ku janë shtrirë hetimet dhe çfarë pritet të ndodhë me lëndët e rrezikshme që dyshohet se janë në 100 kontenier. Takimi Burns Kurti, deputeti zbardh prapaskenat, është diskutuar edhe betejë kundër shërbimeve sekrete ruse. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Javid Haliti, ka folur për vizitën e drejtorit të CIA-s në Kosovë, William Burns, ku ky i fundit pati takim edhe me kryeministrin Kurti. Vizita e shefit të CIA-s ishte kryeteme i javës, por dhe takimi i tij me kryeministin Kurti ka ngjallur dyshime mbi temën kryesore të diskutimeve, ku për Halitin është diskutuar për shërbimet sekrete ruse që veprojnë në Kosovë. Nga Roland Qafoku në rubrikën e tij Vera e Re në fuqinë e vjetër vjen shkrimi Koha e humbur e Enkelejt Alibeajt. Në këtë shkrim ndër të tjera thuhet:
Partia me e re në koloritin politik në Shqipëri prit e tjetë ajo që dhe drejtohet nga Enkelejda Libeaj. Bashk me të në këtë formacion politik, do jende disa figurat të rëndësishme që e kam bështetur, si Roland Beko, Edvin Kulluri, Rezat Kthupi dhe të tjerë. Kjo është një parti e dal nga fraksioni, dal dhe ai nga partia fraksion e Lulzim Bashës, që është këput nga partia demokratike për historinë e famshme të vullës dhe logos së partisë. Kështu fillon shkrimi Roland Qafokut, ku bëhet një analizë për veprimet më të fundit në opozitë. Kulturë, zbulimet arkeologjike në Kosovë, kthim në qytetin e lashtë Romak. Një opinion mban titullin, a është e mundur një qeveri efektive e qendrës së majtë në Britani? Në brëndësi të gazetës Fjala, sot është suplementi i Shëndetit. Poliomeliti, a jemi të mbrojtur në rast të përhapjes së virusit? Janë titujt që vijnë në faqen e parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, skandali i mbetjeve, shantazh apo ike? Paralelisht me lajmet rreth mbetjeve toksike eksportuar drejt Tajlandës me origjinë nga Kurum, kompania njoftoi se do të pushojë 500 punëtorë. Ka zëra që e konsiderojnë këtë si një shantazh të kompanisë në nënhetim ndaj qeverisë, duke kërcënuar me shtimin e të papunëve, por në fakt mund të jetë edhe më shumë se kaq. A ishin miq Rugova dhe Berisha, është titulli një analize nga Bedri Islami. Analista po militant të afërt me Berishën duan të kryojnë domosdo mitin e një afërsie të hershme me sti dhe Ibrahim Rugovës, por si qëndron e vërteta? Në këtë shkrim, Bedri Islami nënvizon. Me gjithse Berisha në anatemini me OÇK së bënjësh me Rugovën, për sëri këj fundit nuk e soli më kokën nga aji. Njeri i ftohtë në pamjen e tij sa që të duket sikur ishte pandjenja, ai ruante mërinë e ndarjes më gjatë se gjithë të tjerët. Është fakt se në të gjithë klasën politike shqiptare, i vetmi që kurrë nuk i hapi më dyert atyre që dëboi ishte Rugova. Njëri nga të dëbuarit e mëdhenj ishte edhe Berisha, ndoshta i dëbuari më i madh. Ata nuk folën kurrë më me njëri tjetrin. Hija e drojës e ndiqte kudo Berishën, ashtu si ndoshta e ndjek edhe tani. Shkruan Bedri Islami në faqet e gazetës Dita. Një analizë nga Sadri Ramabaja mban titullin Zgjedhjet në Kosovë dhe Albin Kurti përballë xhokerit gjeopolitik Aleksandar Vučić. Kur pritet të fillojë rikthimi ynë në identitet të plot, qoftë edhe në mënyrën e të jetuarit. Ky rikthim do të bëhet pothuajse përcaktues i shekullit, një bledërmejër i epokës që do t'i ribëjë shqiptarët dhe Shqipërinë. Rrëfimi, çfarë më tha Berisha pasi zviceranët i rrëfyen që në Shqipëri ka platinë. Flet Nikol Marku, ish përgjegjës i laboratorit ku bëheshin analizat e ari dhe argjentit në Rubik. Historia pabesueshme shqiptare e vajzës hebreje, si u shpëtua. Dy qytetet shqiptare me popullsinë më të re, Mosha, Dukuria. Partitë tona dhe informaliteti i skajshëm, është shkrimi që botohet në rubrikën Arkiva nga politika. Goditjet në zemër, çfarë duhet të bëjmë? Është shkrimi në rubrikën e Shëndetit. Duke skanuar barkodin në faqen e parë të gazetës Dita, rrëfimi i pazakont, agentja Pena e Artë dhe roli Ramiz Alis në arratisjen e Kadares, janë tituj që vijnë në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Spartak Njela, struktura e posaçme antikorrupsioni arreston, personazhet e njohur të botës së krimit blejnë gjyqësorin dhe lirohen nga burgu. Ja dosja më e rëndë historisë sonë, që ende nuk është ndëshkuar, si kryeministra shqiptar kanë bashkëpunuar me qarqet antishqiptare. Dosje, nga Arben Broci, Azem Ajdari, deri te vrasja ministrit kosovar Ahmet Krasniqi. Ja 16 figurat politike që janë zhdukur, aksidentuar, eliminuar në atentate dhe kanë ndruar jetë në mënyrë misterioze pas raporteve dyshuese me Sali Berishën. Ilir Metës do t'i sekuestrohet pasuria. Endri Shabani paralajmëron ditë të zeza për politikanët e korruptuar dhe tregon pazarin e fshetës Sali Berishës me Partinë Socialiste për të mbajtur në pushtet Edi Ramën. Ja çfarë po gatuajnë për zgjedhjet e 2025-s. Ministrat dhe kryetarët e bashkive në rresht para Edi Ramës në Himar. Kryeministri analizë qeverisë dhe projekton lëvizjet e shtatorit në bazë të performancës. Ja si Belinda Balluku dhe Mirela Kumbaro mashtruan për skandalin e dy anijeve me rreth 816 ton lëndë toksike të dyshuara. I dha licencë Sokolajt për transport mbetjes të rrezikshme.
zbardhet dokumenti që mund t'i çojë drejt burgut. Nga arbitrazhi te dhënia e lejes për të transportuar mbetje toksike, zbardhen pazaret, pista nën tavolin që fshihen me kompaninë Kurum, ja implikimi i qeverisë. SPAK fillon aksionin për të paraprir krimeve elektorale për para zgjedhjeve parlamentare të vitit 2025. Si po pastrohet për të parë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe po goditen kriminalët që përdoren nga politikanët për të grabitur votat. Asi nën mëngi Altin Dumanit do të zbulohet në janar. Në shtator nis fortuna e madhe në policinë e shtetit. Ministri Brendshëm paralajmëron ndryshime rrënjësore, gati të hiqet kupola drejtuese. Do të ketë reformë totale nga qendra në bazë, ja skema që do të ndiqet. 80% e partive politike në Shqipëri ekzistojnë vetëm në letër. Zbardhet raporti alarmant, subjektet politike pa zyra, adresa dhe me kryetar që kanë ndruar jetë. Në rubrikën koment dhe analizë nga Pandeli Bardhi vjen shkrimi "Shembëm murin për të parë Europën, ngritëm mira të tjerë për të mos parë njëri tjetrin." Për të mos parë mikun, fqinjin, për të mos parë vllajë motër e deri dhe ata që na kanë bërë kokën, nënën dhe baban. Të gjithëve ua kemi vënë kufirin të thana, kufi me mure, dikur të izoluar nuk shihni me Europën, tani jemi dhe më të izoluar, jemi të ngujuar sepse nuk shohim as njëri tjetrin. Kështu na ka dashur gjithmonë Europa, të përçar, dhe këtë e ka realizuar me sukses me ndihmën e pushtuesve shqiptar, shkruan Pandeli Bardhi në faqet e gazetës Sot. Nga Fatos Çoçoli bëto e shkrimi e vërteta e mbetjeve të rezikshme në Shqipëri. Nga Samit Dake, Dodona është vlerë universale e njerëzimit. Promovimi i qytetit prehistorik të Kamnikut neolitik do mos dëshmëri për trashëgimin ton kulturore. Moti ekstrem provokon tërmete, shkruan Gëzim Dafku në faqet e gazetës Sot. Nga Koço Broka, në përmjet statistikave, vjen shkrimi Samir është të mos dish. Nga Tritan Kalo, koha për reflektim mbar popullor. Po afrojnë zgjedhjet parlamentare të 2025-ës dhe sa ende ka frymëmarrës shqipfolës jo në thelb të delezuar, të militantizuar dhe patronazhist në Shqipërinë këndej drinit, ende ka shpresë se Shqipëria bëhet një vend me demokraci funksionale dhe reale e mundësive të barabarta për të gjithë. Koha për ndryshim dhe ndërprerje të zhagitjes asfiksuese në labirintet e tranzicionit 33 vjeçar demokratik. Shqipërinë mund dhe duhet ta bëjnë një kryezonjë të mbrojtë demokratike në brigjet të Adriatikut të Jonit, vetëm e vetëm nga shqiptarët. Shqipëria dhe shqiptarizma mbi të gjitha, shkruan Tritan Kalo në faqet e gazetës Sot. Në rubrikën Rajon dhe Botë të kësaj gazete vijojnë titujt Metamorfoze e Dodik Mahnit Amerikanët. Lideri serbi Bosnjës haron shkëputje nga Bosnjë dhe Hercegovina. Ja mesazhet e kreut të CIA-s që smrapsën presidentin e Republikës Srpska. Lindja e mesme në prag të luftës totale. Hezbollahu ngrin Izraelin. 6000 raketa ishin nisur drejt Tel Avivit. Si u shmang sulmi katastrofik. Ja njeriu i vetëm që ka në dorë të ndaloj spiralen e tmerrit. Arrestimi i bujshëm. Kush është Pavel Durov, themelusi miliarderi Telegram? Jap se ndalimi i tij ka ngritur Rusinë në këmbë, si vendimi i Parisit mund të zgjerë në dritë sekretet e errëta të Moskës. Lufta për Senatin Amerikan. Demokratët kërkojnë çdo kusht të ruajnë shumicën. 16-10 shtete kyçe do të përcaktojnë fituesin. Ja si mund të revizatohet harta pas 5 nëntorit, janë tituj në faqen e parë të gazetës Sot. Gazeta Ex Libris qelet me titullin Udhëtim estetik në apogjet e Universit Kadarean. Është titulli një analize nga Skënder Buçpapaj. Shefkia Islamaj, studiuese që ndjek majat e artit të gjuhës, shkruan Tef Topalli. Franceskanët e mëdhaj, një model kujtimesh të arta. Në 100 vjetorin e lindjes së shkrimtarit Atze Flumi, shkruan profesor doktor Alfred Çapaliku. Në bisedë me Gjergj Metën, nuk e dishim se do mbrim lirin. Libri më i bukur në botë, në bisedë me Dhurata Sherin dhe Persida Aslanin, është shkrimtari Atze Flumi, në 100 vjetorin e lindjes së tij botohet ky shkrim. Intervistë me poetin danez Niels Haf, vdekja është tabu në përkthimin e kujtimit Morinës. Silvia Plath, Mari Ventura dhe Bretëria e Nënt në përkthimin e Qerim Raqit.
Barceleta e fundit e komunizmit, humori i fshet në kohën e qeverisjes së Enver Hoxhës, shkruan Bozho Kovacevic për librin e Stefan Çepelikut Jokes of Albanian Communist Days. Për shtypje nga Çevair Leshi, për librin flitet e flitet pa fund dhe bëhet asgjë. Nga Vangjur Saro, dashuria, një tabu në filmin shqiptar. Shënime mbi librat, romani Fatje Mar i Besnik Mustafajt, vjen në vështrimin e Fatbarda Mursit me shkrimin Kjo është vetja ime e vërtet. Nga Emin Azemi, rikthimi në shkup i poetit Adem Gajtani, përkitazi me librin me poezi të zgjedhura Treni nisej i Faculeta Digjej të poetit Adem Gajtani. Nga Mark Simoni, vërtet, ku shkojnë këto gra? Shënime redhvëllimit me tregime ku shkojnë këto gra të çuditshme të Zoica Gjolla Popit. Nga Carrie Hooper, si e shkrova romanin Një grua me disë dy burave me shkriptari shqiptar Skifter Këliqi. Bibliotekë është rubrika ku autorës jelin krijimet e tyre, nga Esmeralda Shpata bëtojë shkrimi Atëhere kur dinim të dueshim. Nga Fatmir Alimani, Sekreti Laokoontit, nga Durim Qaqa, Ritme kadence vere. Si gjithmonë vjen një karikatur nga Arben Meksi në numrin e radhës të gazetës Ex Libris. Gazeta Panorama Sport, Vllaznia dhe Tirana, spektakël për barazim. Klasike e çmendur, Bardhebluve nuk u mjaftojnë dy gola. Shkëmbi, nuk ndjej presion. Balaj bën diferencën me dopjet. Bërdariç, do të firmosja për 4 pikë. Supergola dhe Angth, Partizani feston në frymën e fundit. Të kujt shijojnë triumfin e parë kundër Skënderbeut. Rapaj dhe Mehmeti shënoj gola për korniz. Abil Aliaj, gati të prezantojmë trenjerin. Ekipi rigjeti Grinton. Kampionët e Gnatja nuk falë, likuidon Lachin dhe komandon. Dueli me Teutën, Elbasani e do fest, Bërdin, ja dalim me tifozët. Transferta, Dinamo, Bregu është arma plus në balç. Borelli shfrym flamurtari në Vlor, Bind Besa. Leksion nga Matianët, Kuksi dhe Pogradeci e nisin me 3 pikë, Apolonia thyet në Vor. Pra paskena me Sulmuesin, nges transferimi Brojës, problem bëhet Tendina. Serie A, Inter i gjen fitoren, Inzaghi, grup fantastik. Sot me Veronën, dy goditje para sfidës, Mota, Juvja nuk ndalet. Spanjë, Barça nxjerr kthetrat, Reali përgjigjet. Angli, Haaland kthehet në përbindësh, shpërthen Chelsea. Gjermani, Buzëqesh Kompani, Bayern i merr 3 pikë në debutim, janë titujt në faqen e parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në numrin ton të telefonit 045 620 601 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.